Pikën e kalimit kufitar të Kapshticës ka radhë të gjata, kuota ende nuk është plotësuar për 300 personash. Në komunikim kam kolegen Gladiola Hoxha. Gladiola, mirëmëngjes, çfarë situatë kemi? Prandaj të përshëndet, në fakt ditën e djeshme ne kemi raportuar qindra shqiptare mbetën të bllokuar në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës për shkak të plotësimit të kuotës dhjetore prej 300 personash. Për fat mirë, këta emigrantë shqiptare të cilët punojnë edhe jetojnë në shtetin grek, mëngjesin e sotëm në orën 6, kur edhe kjo dogan u hap, mundën të kalojnë në anën tjetër të kufirit. Ndërsa duket se nga moment në moment jemi shumë afër plotësimit të kuotës dhjetore prej 300 personash, ndërkohë që në palën shqiptare ka një fluks të madh të shqiptarëve të cilët presin për të kaluar në territorin e shtetit grek. Unë pak e thashë edhe pak më të më parë, nga moment në moment pritim që edhe kuota dhjetore të plotësohet, ndërkohë që numri i shqiptarëve të cilët vijojnë të presin mbetet ende i madh. Duket në fakt se do të kemi sërish përsëritje të situatës së ditës së djeshme, ku sërish do të bllokohen emigrantët shqiptar për shkak të plotësimit të kuotës dhjetore për 300 personash. Një qartë, Mirja Dolet, falenderoj, do në ndjekim sërish gjatë ditës situatën.